Edhe në Gjirokastër ka nisur shpërndarja e librave falas, ndërkohë sipas informacioneve nga zyra vendore arsimore Gjirokastër Libohov, në zonat rurale të këtij qarku ka nisur shpërndarja e librave më përpara. Këtë vit librat shkollor të arsimit bazë do të jenë falas. E mora librat e Nipit, është në klasë të 8. I morëm të vaj se dhe librat të gjitha, vetëm më ngonë të libri kemis, librat qenë të gjitha të reja, për do të edhe libri në kemis dhe të selin, thunë ata. Dhe kjo është një ndim për familjet tonas. Këta libra ishin të rinjë dhe ishte një ndim shumë e madhe. Ato na ndimojnë shumë, sidomos ata që kanë nevoja ekonomike. Po është një ndim e madhe. Sa po marrë librat, kam dhe disa gjëra për të tira për të marrë, por deri tani këto. Ishit në të gjitha librat, duhet edhe diçka tjetër? Jo, vetëm italishtja dhe anglishtja. Shumë gjë e mirësht për të gjithë, sa do ata dhe ata që mundën dhe ata që s'munden, më është një ndim goxhe e madhe të marrë librat falas. Ndërkohë që nxënësit kanë filluar përgatitjet edhe me mjetet e tjera didaktike. Prindrit të interesohemi për të marrë të gjitha mjetet e tjera e të nevojshme që duhen për fillimin e shkollës. Qoftë me fletore të ndryshme, me lapsa, me stilon lapsa, me vizore, me bojra, me fletore muzike, vizatimi, të gjitha, thuaj se. Po i marrim pa nga pak se kemi disa fëmijë. Fletore, mjetet për të shkruar, stilon lapsa, në gjëra tila. Me libra, me fletoret, me stilu lapë, po, në portofol, me çantë. Paka shumë po, me fletore, me stilu lapësa, këto gjëratë. Normalisht, kemë filluar fletore, çanta, gjëra, e biles dhe me veqjet, si sportive, ashtu dhe për të ardhur në shkollë. Për vitin 2024-2025, në zyren vendore arsimore Gjirokastër Libohov, janë 2.219 nxënës që do të përfitojnë tekstet falas.